Është përmbyllur projekti i monitorimit mjedisor për procedurat e prokurimeve të tre bashkive të Qarkut, Asaj të Korçës, Kolonjës dhe Maliqit, me qëllim mbrojtjen e mjedisit nëpërmjet prokurimeve publike, në bazë të legjislacionit në fuqi dhe parafrimit të legjislacionit me direktivat e Bashkimit Evropian. Ekspertët e angazhuar në këtë projekt kanë prezantuar në një tryezë të rrumbullakët gjetjet kryesore të arritura në harkun kohor prej 6 muajsh, si dhe dhanë rekomandimet përkatëse për to, siç ishin rritja e efikasitetit dhe transparenca së sistemit të prokurimit publik, vendosja e kritereve për prokurimet e gjelbra, shtrirja e nismës në rang vendi për të gjitha procedurat e prokurimit publik, zhvillimi i kapaciteteve profesionale dhe burimeve njerëzore, si dhe rritjen e ndërgjegjësimit qytetar. Këto prokurime, sipas ekspertes së projektit Manjola Duli, janë një motor i rritjes ekonomike. Aktualisht ne po tentojmë të bëjmë disa përmirësime ligjore nga prokurimi publik, por kryesisht duke parë nga këndvështrimi i green procurement apo ndryshe prokurimi i gjelbër. I gjithë këtij procesi është një proces i shtrirë kryesisht në një bazë analize dhe hartimi një katalogu në lidhje me këtë gjë. Problematikat nuk janë vetëm në Shqipëri, faktikisht kjo është një risi për Shqipërinë, por problematikat vijnë edhe në vendet vre dhe në vendet e rajonit. Problematikat e Shqipërisë kryesisht kanë të bëjnë me ngritjen e kapaciteteve, përdorimin e sistemit, le të themi online të prokurimit publik dhe fakti se si vetë bashkia do të qaset karshi treguesve të cilët janë tregues mjedisor. Jo të gjithë i njohin dhe këtu ka qenë vështirësia më e madhe për këtë gjë. Dhe po tentohet që kjo iniciativë të mos ngelet vetëm në nivel lokal, po të mund ta transmetojmë dhe në nivel qendror për përmirësime të mundshme të ligjit prokurimit publik në nivel kombëtar, sepse ndikon në rritjen në performancën ekonomike, në rritjen e të ardhurave bashkiake, por ka edhe një lloj trendi për sa i përket këndvështrimit edhe të marrjes fondeve bashkimit evropian, no? Që është e rëndësishme për nivelin lokal. Të gjitha bashkive përkatëse do të dorëzohet katalogu i produkteve të gjelbra si dhe një aplikacion, i cili përdoret për të vendosur kriteret e gjelbra në procedurat përkatëse sipas këtij katalogu. Ky projekt është zbatuar nga Qendra për Zhvillim dhe Integrim Rajonal, i financuar nga Lviz Albania, projekt ky i Zyrës Zvicerane për Zhvillim dhe Bashkëpunim dhe zbatohet nga konsorciumi i tre organizatave shqiptare, Fondacioni Shoqëria e Hapur për Shqiprinë, Partnerët Shqipëri për Ndryshim dhe Zhvillim dhe Koplan.